Shok, edhe mirë se vini me një video të rinjë në Gjemali edhe sot jemi këthy edhe me një video të rinjë që keni po shok edhe që keni të zubar i titull video së pasë që kemi këthy edhe me një vlog të rejë, pro është vlogu 12 a i 13 nuk i disa i sot i është me rodhë në këtë kanal, kështu që sot jemi këthy me një video nga Durrësi këtu pak një pjesë këna me kofë, kështu që pare se me fillu kësaj video mos arë në like edhe subscribe. E gjeni të subscribe kanalin edhe normalisht link bërri dhe nga kalune si gjithmonë ja ullu në description që është një lajmërim për juve. Kështu që shok pra pak jenë të përti që shtu se di nëse një të një video. Ok, pa u shumë kovarë dhe më tash me video në shikë në të në që më like edhe subscribe edhe vërte. Ok, shok përshin një këtu e kemi po nëse imi jemi bashkë sem. Falë sem. Kjo vila jonë. Ok, vazhdoj me lotë tash. Pas pak. Ok. Mirë, bërë në like edhe subscribe, t'i që t'u e në olim, nështë t'jetë një vlogin kotë. Edhe, t'a shumë. Ake shumë, që du ma si të përfundojmë, e di një vlog kësë t'i gjatë, në që t'i një të që t'i shalë në titullë zë di, di këmë përgjët në e më kalim e këni portë në description, që jemi bitan t'jater e këni pisa për me. Dhe tuk tuk, shimi nesër në video tjera, po nesër nësë më në postu në video tjera, shtu që tuk tuk.